Përshëndetje të gjithëve. Edhe pse ambëlsirat nuk është se janë shumë të shëndetshme, ne përsëri nuk rim dot pa to. Sot do ju përgatis një kek me lëng portokalli dhe çokollat. Në këtë periudhë ka bollshëm portokalle, ndaj unë mendova ta sillja këtë recetë keku për ju. Pa humbur kohë filloj më njëherë nga puna. Kam shtrydhur më parë një gotë me lëng portokalli, kam bërë dhe përbërësit e tjerë të gjithë gati, filloj me njërë nga puna. Në një tasë, thyem 2 vezë. Vazhdojmë të përzjej me një mikser elektrik, por fare mirë mund të përgatisni edhe me dorë këtë kek, duke e përzjer me dorë. Të gjitha masat i keni dhe me gram, por edhe me masa guzhime. Më pak se një gotë 200 ml shë me sheqer e shtuam në këtë moment. Vazhdojmë ende përzierjen. Këtu kemi gjysëm gotë me vaj ulliri. Një gotë me lëng portokalli. Të gjitha gotat janë 200 ml shë. Në këtë moment largojmë rasin elektrik dhe fillojmë të shtojmë miellin pak nga pak. Fillojmë shtojmë gotën e parë, më pas një lugë kafeje me sodë buke, shtojmë gotën e dytë me miell. Dhe gotën e tretë, natyrisht që nuk do ta përdorim të gjithë, do ta shtojmë në fund duke parë konsistencën e brumit. E siti miellin që keku të marrin volum. I shtojmë një bustin me vanilje. Mund t'ja shtonim vanilin edhe në një kohë me sheqerin. Por unë tani u kujtova për vanilje. Vazhdojmë përzierjen, si e shikoni, brumi është i holl dhe kërkon edhe pak miell. Nuk do t'ja shtoj plotësisht gotën, por gati treshërekun e gotës. Vazhdojmë ta përzijim, derisa të formohet një brum homogjen. Brumi tashmë është gati, si u thash edhe në fillim, nuk do ta përdorim gotën e tretë plotësisht, por lam gati çerekun e miellit në gotë. Shtojmë 50 gram me çokollata, janë këto çokollatat kokrizë të vogla që qenden në raftet e supermarketit, është më pak se një filxhan kafeje me çokollata. Brumin e kemi gati, merremi me përgatitjen e tavës, është kjo me forma të dëmësuara. Do ta lyjmë të gjithë sipërfaqen me vaj. Mund të lyhet edhe me gjalp, por duhet lyer mirë. Sepse kjo forma ka goxha dëmësime dhe vaji është ai që hyn gjithandej. Vendosim masën e brumit në tavë dhe direkt në furrë për 40 minuta në 170 gradë. E kam thënë dhe më parë, gjithmonë pjekja varet edhe nga furra juaj, çdo anvise një furrën e saj. Vendosim në furrë. Kjo është gjendja e kekut të pjekur. E kam lënë edhe të ftohet, si e shikoni kunja e dhëmbëve është tregusi nëse keku është pjekur ose jo. E vendosim në një pjatë dhe e kemi gati. Në njën vendosim 120 gram me çokoladë, është çokoladë për gatim, gati një lugë me gjalp, mund të shtojmë ose kremin pana, ose qumësht, gati 50 ml, e tresim në banjomari. Çokolata tashmë është gati dhe si e kemi kështu të nxehtë, e vendosim mbi kek. Duhet patjetër e nxehtë, sepse sa po shkrin, çokolata ngurcohet me njerë. Për t'ja përforcuar akoma edhe më shumë aromën e portokallit, e dekoroj me lëkur portokalli sipër dhe keku është gati për të konsumuar. Një kek i shpejt në përgatitje, por dhe shumë i shijshëm për ta përgatitur në fundjavë ose dhe në ditë të zakonshme. E presim për të parë edhe gjendjen e brendshme dhe duket perfekt. Vetja e këtyre çokoladave është sepse shkrin dhe ngelen në vend, nuk hapen në të gjithë kekun. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.